Në Lezhë institucionet parashkollore nuk plotësojnë kërkesat e qytetarëve. Defishimi i popullsisë në 20 vitet e fundit nuk e shoqëruar me investime për ndërtimin e godinave të reja, duke krijuar një problem social që është evidentuar më së shumti pas reformës territoriale. Vetëm një qerdhe dhe katër kopshte me ambiente të çunguara duhet të përballojë një qytet prej afro 40.000 banorësh. Këtë e shpjegon edhe drejtori i arsimit në bashkinë e Lezhës Ardian Laçi. Ai thotë se shtimi i ambienteve, rikonstruksioni i tyre apo kthimi i ambienteve të zaptuara ka rritur ndjeshëm kapacitetin dhe po vijohet. Neve ta shëguam një problem social mjaft serios në lidhje me akomodimin e fëmijëve në kopshte. Ju jeni të vetëdijshëm dhe keni qenë në çdo hap na keni ndjekur se problematika nuk ka qenë vetëm tek ambienti ku ne po monitorojmë sot rekonstruksionin e këtij kopshti, por edhe tek kopshti Beslidhja, edhe kopshti Skënderbej, edhe tek Qerdhja, edhe nëpër kopshtet e ako e sistemuar pranë shkollave. Neve kemi mundësuar që, ndonë se me kosto, të kryem hapsira, të përshtasim hapsira, që këta fmi të jenë në kushte më të mira dhe të akomodon ashtu si që ju të akon. Për drejtorin e arsimit në bashkinë Lezhë, zgjidhja këti problemi kërkon edhe mbështetjen e qeverisë shqiptare që të finansoj projektin e bashkisë për ndërtimin një godinë të re. Ne prapë nuk kemi të vetëknaqër, sepse objektivi përfundimtar i bashkisë Lezhë dhe kryetarit saj është ndërtimi i kopshtit qendror, projektin e cilit ne ka 2 vite që kemi gati dhe kemi kërkuar vazhdimisht mbështetjen e instancave qeveritare dhe donatorëve të ndryshëm, por akoma s'kemi një lajm të mirë. Në momentin që do të finalizohet ajo godinë, ne jemi të bindur se në atë moment do të përballohen të gjitha nevojat e Lezhës për akomodime fëmijëve të arsimit parashkollor. Rivendosja në funksion e çdo ambienti në kopshte ka qliruar mbi kërkesën që ishte krijuar, duke ndihmuar kështu prindrit që të kenë një vend të sigurt për fëmijën e tyre, por nevojat janë akoma më të mëdha.